Konfindustria i kërkon qeveris marrjen e masave të mënjershme për rregullimin e tregut të karburanteve në vend. Me anë të një njoftimi për shtyp, biznesi vendor kërkon vëmendje për këtë sektor, pasi kjo po i dëmton në punën e përditshme. Konfindustria vlerëson se të marra në tërsi pasojat e ardhura nga mungesa e rregullimit të tregut të karburanteve, ka rritur kostot e biznesit, por edhe të vetë qytetarve. Abuzimet më të shumta sipas Konfindustrisë në pikat e karburanteve bëhen me volumin e shitur si dhe me cilësinë. Ndër të tjera, Konfindustria shpreh shqetësime dhe lidhur me vazhdimsinë e gjendjes së vështirë në ndërtimin dhe funksionimin e tregut të karburanteve në vend dhe kërkon nga qeveria shqiptare marrjen e masave dhe dhënien e zgjidhjeve të qëndrueshme dhe afatgjatë. Tregu i karburanteve në Shqipëri është mbi 10% e PBB-s, me një qarkullim vjetor mbi 1 miliard euro në vit dhe me ndikim të fuqishëm në bizneset, qytetarët dhe në zhvillimin ekonomik tërësor të vendit. Një tjetër shqetësim i Konfindustrisë është edhe mos publikimi i karburanteve që kanë abuzuar me volumin nga Inspektoriati i Metrologjisë. Konfindustria nga ana tjetër mbështet në parim penalizimin dhe publikimin nga ana Inspektoriatit Qendror Teknik të 50 pikave të karburantit shkelse të ligjit për cilësinë dhe njëkohësisht vlerëson se masat e ndërmarra janë të pamjaftueshme. Konfindustria vlerëson se të marra në tërsi pasojat e ardhura nga mungesa e rregullimit të tregut të karburanteve, shprehur në cilësinë jashtë standardeve, abuzimin me volumet e shitura dhe fshehjen fiskale shkaktojnë rritje kostosh prej 100 milion euro në vit, krejtësisht të paarsyeshme për biznesin, qytetarët, ekonominë kombëtare në tërsi dhe të ardhurat për buxhetin e shtetit.